Kalaja Rëzafa në Shkodër vijon të ruaj trendin në rritje të vizitorëve të saj. Nga janari deri në fund të muajt korik, mbi 85.000 turistë nga vende të ndryshme të botës kanë patur si ndalesë të tyre objektin e rëndësishëm arkeologjik. Shifrat e vizitueshmërisë janë edhe më të larta në raport me një vit më parë për të njëjtën periudhë. Duhet të theksoj se kemi një rritje, një dyfishim të shifrave me rreth 25.000 vizitor më shumë se gjatë të njëjtës periudhë viti me një vit më përpara, duke treguar kështu edhe një trend në rritje, por edhe një interes mjaft të lartë sa i takon Shkodrës, por sa i takon edhe siteve të Trashëgimisë. Por fluksi i shtuar i turistëve në Kalanë Rëzafa ka sfidat e veta që duhen përballuar. Numri i lartë i turistëve shoqërohet edhe me sfida për të përballuar të gjithë këtë fluks dhe intensitet vizitorësh, qoftë nga pikpamja e pasurtisë, por gjithashtu edhe nga ajo çka ofron nga pikpamja e informacionit dhe vend parkimet e limituara sa i takon këtij siti. Kalaja Rëzafa regjistroi shifrën rekord vitin e kaluar sa i përket vizitueshmërisë, teksa kaloi numrin 125.000 vizitor, por gjasat janë që ky numër të tejkalohet sërish deri në fundin e vitit.